Hej, biznesi im është grok, e skandal, s'kam staf, nuk kanë shqiptar, shqiptarës punojmë, është të merë, nuk kanë që bëj. Ke probleme biznesin, ke probleme stafin, arë stafin një pengese madhe e jotja që ti të rritësh biznesin tënë, a i ke resht klientët e ke plot tregun për produktin apo për shërbimin tënë, po nuk e staf dhe nuk zero është dot, nëse po, mirë se erdhe në klubin tim. Më lërë të bëj një krasim të vogël dhe pasaj do vite këtu. Ke qenë një herë një restorant, shumë të mirë, shërbimi shumë i mirë, luxury, ke paguar shumë shtrejnë, dhe të vjen pjata, edhe ajo është shpifur. Ajo është skandal. Nuk futet në gojë ushqimi. Pavarësisht se ke paguar shtrejnë, pavarësisht se është lokal luksi, ai ushqim është skandal. Ti nuk e fut dot në gojë. Ço do bësh? Ma, shpifur lokali, shpifur me ushqim, të merr. Si analizon një shef kuzhine këtë? Një shef kuzhine e merr pjatën dhe analizon e thotë, "Ç'ka problemi ka ky ushqim?" Në shef ftohtë, më shumë mishi është shërbyer i ftohtë. Mbase një ingredient është shumë në masën e duhur, për shembull ka shumë krip apo ka shumë piper, apo nuk është skuqur mirë, apo nuk është gatuar mirë, duhet ishte më shumë, apo duhet ishte më pak, dhe apo në mungon një ingredient, për shembull mund të jetë harruar një gjë dhe ka bërë të shpifur, pra të pashishme. Dhe kjo është mënyra se si një profesionist gatimi e analizon ushqimin dhe thotë, nëse kjo ta shpif, kjo gjitha ta shpif, atëherë cila është arsyeja? Dhe analizohen të gjitha mundësitë dhe identifikohen gjitha mundësitë dhe thuhet që kjo ka ndodhur sipas kësaj arsyeje, pra ka ndodhur kjo gjë. E njëjta gjë funksionon edhe me biznesin tënd nga analiza që një business coach bën. Nëse ti ke probleme me stafin, nuk ke staf, stafi të hikën, të qarkullon, stafi është një pengesë shumë e madhe për biznesin tënd, atëherë bëj një analizë të biznesit tënd, mund ta bësh vetëm, mund ta bëjmë bashkë, dhe të thuaj, po çfarë problemi ka këtu? Pse po më largohet kaq shumë stafi? Pse po më hiqen kaq shumë stafi? Pse stafi nuk është i kënaqur me biznesin tim? Pse stafi? Pasi ne analizojmë strukturën organizative, mënyrën se si proceset e punës, si i jetë ndara, si komunikon me klientin, si komunikon me stafin, si stafi i shërben klientit, pastaj ne mund të analizojmë se ku pikon çatia edhe ku mundet që ti të kesh problem. Që kjo përkthehet në largime nga stafi edhe stafi është shumë i pakënaqshëm me biznesin tënd. Mbase ti mund të thuash, "Jo, jo, Eri, unë s'kam nga këto probleme, unë jam biznesi im është i shkëlqyer, biznesi im është shumë i mirë, shumë i mrekullueshëm." A bëhet shumë qefi për këtë dhe për ty kam diçka. Bëj një analizë të tuaj. Pse jam i suksesshëm? Çfarë e bën biznesin tim të suksesshëm? E di cili është problemi më i madh që pronarët e biznesit kanë? E di? Pyetja më e sikletshme që çdo pronar biznesi ka kur unë i them është pse ke sukses? Çfarë ndodhi këtë muaj? Pse patë sukses? Pse patë sukses? Edhe gjithë po të shi, nuk më di, ne të themi festojmë suksesin, hajde suksesin, çfarë është kjo? Pse kemi sukses? Mba mend diçka që nuk është e rëndësishme të kesh sukses. E rëndësishme është të dish pse ke sukses, në mënyrë që të sukses ti ta kthesh në një proces të përsëritshëm. Ta kthesh në një proces i cili të vazhdojë, të vazhdojë. Ti mund të kesh sukses për shumë arsye. Për shembull, ke bërë një kontratë me një klient high ticket ose ke bërë një deal shumë të mirë me 2-3 persona, 2-3 klienta të mëdhej dhe kanë ditë xhiron, ke kap xhiron apo ke kap targetin. Okej. Okay. A është ky sukses? Okej. Okay. Po pse është sukses? Po nuk është sukses. Pse është sukses? Sepse ti duhet që të mendosh se si ta përsëris këtë proces. Nëse un kapa 2 klientë high ticket këtë muaj dhe këta 2 klientë high ticket mua më siguruan targetin, atëherë nuk shtrohet pyetja suksesi, po për ku gjej 2 të tjerë, më fal, ku gjej 10 të tjerë. Kjo është pyetja, edhe ky është halli. Fakti që ti ke sukses, mund të kesh sukses për dy arsye. E para është që ke një sistem shumë të mirë për gjetjen e klientëve.
keni sistem shumë të mirë për gjetjen e këtyre klientëve high ticket apo për gjenerimin e leads-ave, keni sistem automatik ku marketingu punon shumë mirë dhe është aligned, është në linjë të drejtë me shitjen, merren vesh të dy edhe prodhojnë gjërat më dhaja. Mundet. Edhe nëse ke këtë gjë, super, përgëzoj. Ama mundet ta kesh këtë sukses edhe nga që më përpara ke punuar shumë mirë. Më përpara ke punuar shumë fort, edhe më përpara ke bërë ca gjëra që tani ti po shijon frutet e suksesit. Por problemi është kujdes, sepse e kaluara nuk të sjell suksesin më vonë. Ti mund të kesh bërë ca gjëra më përpara në të kaluarën, bam, prodhon sukses, por kaq, nuk vazhdon dot më. Nëse ti gjetë këto klientët IT rastësisht ose punove fort për t'i gjetë etj, edhe tash ndalon punën, se e kapë suksesin, atëherë kjo është pengesë për muajin tjetër, pengesë për 2 muajt e tjerë, për 3 muajt e tjerë, për vitin. Kështu që analizo kujdes pse ke sukses dhe mba mend diçka që nuk është e rëndësishme të kesh sukses. Po çfarë është rëndësishme? E rëndësishme është pse ke sukses. Qëllimi i biznesit është që të kthej procesin në një mënyrë të përsëritshëm. Mba mend diçka që biznesi është premtim, është sistem mbajtje premtimesh, okay? Në momentin që biznesi është sistem mbajtje premtimesh, çfarë po themi ne? Është sistem mbajtje premtimesh. Pra duhet të punojnë gjërat në mënyrë të rregullt që të prodhojnë një output, pra një rezultat përfundimtar. Nëse ti nuk bën disa aktivitete të cilat ty të prodhojnë këtë rezultat, por ti nuk e di nga vjen ky rezultati, thjesht u shiqur që merr ky rezultati, do të thotë që s'ket qartë sistemin, nuk ket qartë aktivitetet të cilat e shkaktuan këtë rezultat. Dhe kjo është e vështirë. Kjo është e vështirë. Kështu që bëj kujdes. Bëj një analizë biznesit tënd, po shkarko falas, business check-up, formularin e biznesit tënd dhe provoje nëse kjo i përshtatet biznesit tënd dhe sa pikë do marrësh. Për secilin kufi pikësh ke nga një rekomandim timin. Nëse kjo të pëlqeu, komento më poshtë dhe pse jo, të pres që të ndash rezultatet e pikëve të biznesit tënd. Të pres.